Unë e shoh procesin e Berlinit si proces efikas dhe me që jam duke folur me ju dhe për kryesisht të audiencën tuaj në Shqipëri, po edhe në treva tonë edhe në diaspor, rolin e Shqipërisë në këtë rast e shoh si shumë pozitiv dhe shoh që do më dhenë qeveria aktuale shqiptare ka fituar më shumë në statur, në kuptimin që... do jetë mikpritëse e radhës e procesit të Berlinit. Për herë të parë në procesit të Berlinit kemi edhe marrëveshje konkrete të cilat do lehtësojnë jetën të gjithë shtetasve në Ballkan. Samiti i Bashkimit Evropian në Tiranë po ashtu ishte një shenjë që kemi një fokus dhe themi një ngritje peshe të Shqipërisë në rajon dhe kjo natyrisht duhet të na gëzoj, të ikim nga folklorizmi dhe të jemi sa më të vëmendshëm sepse është kohë e trandjeve të mëdha dhe të lëvizjeve të mëdha geostrategjike në hemisferën perëndimore dhe shqiptarët si komb duhet të zënë një pozitë serioze, sepse unë e shoh si një rast, zoti Egro, për të dëshmuar pjekurin politike të kombit ton, për të kaluar nga ato që do t'i quaja procese tranzicione, procese rrugës që i ben, për shembull opozita në Shqipëri tërku, dhe kështu me radhë. Kështu që do më thënë, të jemi të vëmendshëm, do jemi para një vitim e shumë. Të shfrytëzojmë në maksimum këto kontekste dhe këto situata. Sepse dhe fare për fund viti 2024, nuk do jetë vit Balkani, sepse në vitin 2024, kemi zgjedhjet për Bashkimin Evropian dhe zgjedhjet për Presidentin e Shtetit të Bashkuar.